duhet një harmonizim i qëndrimeve të partnerit koalicionit. Realisht kjo do të duhet. Pse e them këtë? Se në qoftë të se një deputet ose një ministri i financeve zgjidhet nga vota e popullit, me çfarë të drejte sill një ligj që është në dëm të qytetarit? Këtë nuk mund ta kuptojnë. Një edhe dita, në qoftë se i shiqim gjënat realisht, ne funksionojmë nga viti 2016, edhe parafërsisht kemi një uri për numrat e bastoreve dhe të kazinove. Atëherë mund themi se u shumë fishuan këto vite. Nuk janë zvoglu, janë shumë fishu. Çka tregon kjo? Mos respektim i ligjit aktual.